kur vinë momenti për zonat të caktuara, për zonat të caktuara të cilat janë vlerësuar në shërbimin e tyre dhe janë shumë mirë të organizuara, atëherë lind pyetja, kërkesë ofertë zë vend në këtë rast apo jo? Por, pajtojmë edhe me kritikën tuaj, do thoshja, e cila nuk ishte kritikë në fakt, por mesazhi u dha, unë mendoj se duhet parë kjo gjë dhe që do ndryshoj kjo, kjo realitet, që ne po përmendim, duhet parë kuadri ligjor për të ardhmen, me qëllim që plazhet publike të ngjelen publike ashtu siç quhen, dhe të mos jenë plazhe të uzurpuara, edhe me kuadri ligjor, nga ministrit përkatëse, pasi do vinë turistët për diellin dhe për detin dhe do të përfundojnë në pishina. Personalisht nga eksperienca ime do thoshja se ka zgjidhje të shumta me kosto më të lartë paraprakisht, por ato zgjidhje janë të nevojshme për të mbijetuar një destinacion turistik dhe për të jetuar sa më gjatë. Okej, e kuptova.